Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në TikTok ku do ndalemi ditën e sotme, sërish tek zhvillimet gjeopolitike do të flasim për ato tashmë që po ndodh në lindjen e mesme, e cila sigurisht po përjeton një nga momentet më të vështira të viteve të fundit, dhe sulme ndaj infrastrukturës strategjike në Iran dhe sigurisht tensioneve në rritje mes fuqive globale kanë ngritur këtu edhe shumë pikë pyetje të mëdha. Pra, a jemi tashmë në prag të një përplasje të madhe rajonale dhe kush përfiton realisht nga i gjithë ky përshkallëzim? Dhe sigurisht për diskutuar ditën e sotme mbi të gjitha këto zhvillime kam të ftuar zotin Ardian Elezi. Zoti Elezi, ju përshëndes, kënaqësi. Përshëndetje, nderuar, kënaqësi dhe për mua. Zoti Elezi, atëherë për ta nisur me të gjitha sulme ndaj objekteve industriale në Iran, të cilat konsiderohen një goditje direkte ndaj ekonomisë dhe fuqisë prodhuese të vendit, pra në këtë fazë kritike tashmë në lindjen e mesme, mendoni se kjo është strategjia ndoshta për të dobësuar Iranin ekonomikisht, apo nga ana tjetër kemi një hap drejt një konflikti të hapur ushtarak? Nderuar, tashmë, siç e thatë edhe ju, konflikti është në një fazë kritike të saj. Kemi një luftë totale midis palëve ndërluftuese, pra aq kohë sa që objektivat e synuar nuk u arritën brenda një deadline të deklaruar, apo ata që dëshironte Shebaja dhe Izraeli, duke u ballafaquar me qendresën që dan rezistencën e palës së shtetit iranian, po synon edhe goditja e gjithë këtyre infrastrukturës, ani pse ka qenë kryetere, se këto kanë qenë targeti dhe objektiva ushtarake. Është një luftë totale tashmë, ku qoftë në aspektin asimetrik, qoftë në aspektin konvencional, asaj të aplikimit teknologjisë, fjalë ushtarake në nivelet më të larta, saj përmes goditjeve ajrore, ato detare, po ashtu edhe në nivelet e tjera, ku synohet të asgjësohet apo të dobësohet, ashtu siç thatë edhe ju, baza ekonomike dhe financiare, të cilët është burimi kryesor i mbajtjes gjallë të gjitha resurseve të luftës. Dhe kjo është strategjia po themi ushtarake, e cila nënkupton aplikimin dhe përdorimin e gjithë arsenaleve goditëse, edhe atyre të objektivave që synojnë dobësimin, neutralizimin e fuqisë reaguese të Iranit, duke pas parasysh që financat e saj, ekonomia e saj mban gjallë dhe është po themi motori kryesor dhe fuqia e cilët mbështetet gjithë ky financim. Për këtë arsye ka qenë edhe kjo goditje ndaj infrastrukturës dhe objekteve industriale, të cilët bëhen qëllimisht pikërisht për dobësu këto kapacitetesh dhe për ta detyruar Iranin që të tërhiqet dhe të mposhtet, duke pas parasysh që ai Shebaja dhe Izraeli po ndeshet me një realitet të ndryshëm nga ai që i kishte parashikuar. Dan kjo goditje ndaj infrastrukturës dhe ekonomisë në tërësisht është pjesë e një lufte totale dhe të hapur, ku gjithë palët nuk kursejnë për sa i përket objektivat që ato synojnë të godasin, dhe në rastin konkret jemi përballë si quhet infrastruktura kritike që ka të bëjë me ekzistencën e shtetit, me ekonominë, me financat, dhe ky është target dhe qëllimi, në mënyrë që përmes këtyre, me fjalë të dobësohet sa më tepër Irani, dhe gjithë industria që i mbështet, në gjithë baza ekonomike që mbështet industrinë e luftës. Zoti Elezi, nga ana tjetër, mendoni se po synohet tashmë krijimi i një rendi të ri në lindjen e mesme, ku tjetë Izraeli i cili do të ketë dominimin total, pra mbasi aleanca mes Shebahas dhe Izraelit në këto momente kritike të kësaj krize në lindjen e mesme është më e fortë se kurrë? Ndërruar, është e vërtetë ajo që thonë, kjo aleancë ka nivelin më të lartë të bashkëpunimit në dy styre në gjitha nivelet e saj. Kemi parasysh atë politik, diplomatik, ushtarak së fundit, të inteligjencës, teknologjisë, ku falë saj në Izraeli mori guximin dhe po themi po shpërfaq gjithë projektin e tij që synohet sipas edhe analizave të ndryshme dhe krijimin e një Izraelit madh. Krijimin e kufit të disa perëndimor dhe lindor nga Tigër në Eufrat, por nuk besoj që jemi përpara këtij projekti të krijimit të Izraelit madh, po kemi parasysh që është një luftë për dominim strategjik dhe për kontroll strategjik, ku Shebaja e mbështet këtë dhe për interesat e saj konveniente strategjike, për të kontrolluar gjithë kanalet e furnizimit të energjisë dhe të naftës dhe të gazit. Kjo ka qenë arsyeja e mbështetjes së Izraelit nga ana e Shebahas, ku për hir të vërtetës, në dallim me presidentën e mëparshëm amerikan, qoftë Obama, qoftë
përpara tij edhe së fundi presidenti Trump ka avancuar më tepër në këtë mbështetje dhe kjo mbështetje është po themi pa limite. Në rast se presidentet fjalë Obama dhe të tjerë kanë hezituar dhe ka qenë mbështetja e kursyer disi më racionale, kjo ka përsy këto kufi në kuptimin e asaj që është dhënë një mbështetje pa kursyer e Izraelit për realizimin e atyre projekteve apo qëllime të cilat e ka synuar t'i arrit, të cilit për kaq vitesh dhe dekadash i ka aspiruar dhe ka shfrytzuar momentin përmes e mbështetjes amerikane ardhur përmes presidentit amerikan, ku po themi në gjithë analizë Izraeli del po themi sa i fituari më i madh, por po do të tregoj që mund të jetë edhe dështimi i atij projektit të cilit artikulohet për krijimin e Izraelit të madh, sepse janë edhe aktorë të tjerë dhe shtete të cilët tashmë janë ndërgjegjësuar për këtë projekt dhe si tillë përballë këtij skenari i cili po tentohet të realizohet, por që ka has ato sfidat e veta dhe rezistencën e Iranit zakonisht, e Iranit kryesisht, por edhe gjithë palëve dhe shtetet, kemi parasysh edhe Arabia Saudite, të cilët ka rivalitet, nuk pajtohet me këtë projekt të tij, po ashtu edhe Turqia, të cilët është po themi shteti më racional dhe më i kontroll neutral për sa i përket këtij konflikti dhe synon balancimin e interesave të gjithë palëve në linjën e mesme, kuptohet duke reduktuar dhe fuqinë e Izraelit në vendikimin e tij për dominim apo kontroll strategjik të lindjes mesme. Kemi parasysh që konflikti nisi, duke pas parasysh ai që ndodhi në Gaza dhe deklarata e presidentit e kryeministit Netanyahu që pas sulmit të tetorit 3 vite më parë, ku gjithë lindja e mesme do të ndryshoj panoramën, u pasi një përpjekje për të krijuar një tablo të re, të rendit të ri botëror në lindjen e mesme dhe gjithë skenari, dinamika dhe zhvillimet që ndodhen pas u kriju i bindja dhe ideja se është në funksion të këtij krijimit të këtij projekti. Kemi parasysh goditja ajo realiteti i krijuar në Gaza, goditja e Hezbollahut, po ashtu edhe po themi ajo që në realiteti i ri gjeopolitik në Siri, dobësimi gjithë proksave të Iranit dhe më pas ishte targeti final i Iranit, i cilët sot jemi përballë një skenari ku askush nuk mund ta parashikojë të ardhmen e këtij konflikti ku do jetë fituesi apo humbsi, po themi relativ, se nuk do të ketë absolut asnjë të fituar apo të humbur në skenar. Shërzulezi nga nga tjetër, sa real është rreziku që konflikti të përhapet pra në vendet si Arabia Saudite apo Omani, pasi Irani ka paralajmëruar një kundërpërgjigje ndaj bazave amerikane, por edhe vendeve aleate në rajon? Absolutisht, kjo ka qenë në strategjinë ushtarake të Iranit, duke pas parasysh që ajo Irani kjo i ka ngel për të dhënë sinjale force reaguese ndaj sulmeve të cilët është ballafaquar dhe godit dhe synon të gjithë ato shtetet lindjen mesme për të godit bazat të interesat amerikanë të cilët mbështeten dhe i përkrajnë. Ato kemi parasysh qoftë Arabinë Saudite, e cili ka një rivalitet historik me Iranin për dominim strategjik linjës mesme, përkundër edhe ndryshimit religjioz në kuptimin e nuancat sunit ndaj shitet, po ashtu edhe Omani. Po Omani ka një pozicion disi më delikat, është më neutral dhe ka një lloj afeksioni dhe një lloj marrëdhënie, po themi të konsoliduar me Iranin dhe mundësivet edhe si posta të cilët qoftë palët ndërluftuese SHBA, Izrael dhe Iran dërgojnë korrieret e tyre në Oman për të marrë dhe për të përcjellë mesazhet ndërsjellta. Por që Irani ka thënë që ka deklaruar që do të jenë target i objektivat të saj goditës së gjithë ato shtetet e lindjes mesme të cilët e përkrajnë SHBA-n dhe Izraelin dhe do të godasë edhe bazat amerikane në këto vende. Dhe kjo ka qenë arsyet të cilët ka dhënë këto mesazhe, sikundër kemi parasysh që Irani aktivizon edhe proksat e saj në lindjen e mesme dhe kemi
Kemi këtu historinë e gjatë të konfliktit, rezistencës që ka pas Vuthit në konfliktin me Arabinë Saudite, të cilët për hir të vërtetës ata nuk u poshtën për të rregullt, për të thënë që ka një forcë dhe një mbështetje Irani dhe këto proksat e saj, të cilët këto shtete janë të ekspozuar si kundër edhe në Verin, milicin shiite në Irak dhe Siri, ku në çdo kohë ato mund të godasin dhe reaktivizohen në funksion të kujt të strategjisë ushtarake të Iranit, të cilët mund ta përshkallëzojë konfliktin në lindjen e mesme në çdo rast, varësisht nga fakti se si do shkojë dinamika e zhvillimeve apo qoftë i konfliktit dhe luftës të terren, po edhe përpjekjet për të arritur marrëveshje dhe negociata. Qartë. Zoti Lezi Ndërkaj, çdo përshkallëzim në lindjen e mesme e dim tashmë që do të ketë edhe ka pasojë globale, sidomos atë në energji dhe siguri. Çfarë ndikimi mund të ketë kjo situatë në të gjithë tregjet botërore dhe në jetën e përditshme sigurisht të qytetarëve? I nderuar, për hir të vërtetës, për te asaj që thuhet në mënyrë po themi deklarative, arsyet e kësaj lufte është pikërisht kontrolli i energjetik i gazit dhe i naftës. Këtë synon SBA-ja, po kemi parasysh kjo luftë ka rrit shumë rëndësinë e Iranit dhe iranianët janë ndërgjegjësuar për ato të cilët nëse kishin me rezervë apo kishin një lloj dileme për sa i përket asaj cili Zoti natyra i ka fal në kuptimin geografik dhe asaj të kontrollit të këtyre burimeve që e ka klasifikuar si një shtet, si një realitet fort geopolitik, pikërisht kontrollin e ngushtisë së Hormuzit, ku ka lënë të gjithë, po themi 1/5 e gjithë furnizimeve të naftës, gazit dhe të tjera burime të rëndësishme, të cilët janë ekzistenciale për industrinë e shumë shteteve. E parasysh energjia dhe gazi janë burimi kryesor i industrisë dhe ekonomisë, pa të cilën nuk mund të funksionojnë. Dhe pikërisht ky është shqetësimi kryesor i gjithë jo vetëm shteteve në bazë dhe Izraelit për ta kontrolluar këtë, po kështu edhe vendet europiane dhe gjithë të tjerë të cilët e kanë lidhur fatin e ekonomisë tyre me furnizimin e gazit dhe të naftës, të cilët kalon përmes ngushtisë së Hormuzit, të cilët efektet e cilës janë ndjerë. Kemi parasysh një rritje çmimesh, inflacionit, që ka pasjell edhe një shtretim të jetës reale dhe ekonomike, ku është ndjek ky realitet shtritimi dhe kosto edhe në ekonomitë edhe rajonale, përfshi edhe në vendin tonë. Kemi parasysh situatën e lehtë që shoqëron debatin për rritjen e çmimit të naftës dhe përpjekjet që bëhen për të kontrolluar atë përmes mekanizmave kontrollues të shtetit, sikundër edhe në vendet e Bashkimit Evropian, janë tashmë në dilemat e tyre për sa i përket orientimit për qoftë pro apo kundër mbështetjes kësaj luftes, apo për diversifikimin e burimit të furnizimit të energjisë, naftë apo gaz, duke hedhë idenë e një lloj pavarësie apo autonomie energjetike të Bashkimit Evropian, duke u fokusuar kryesisht në ato bërthamore dhe atomike, apo duke dhënë mundësinë edhe bashkëpunimit me alternativa të tjera ekzistuese, dhe kjo çon në favorizimin e kujt e Rusisë në këtë drejtim, e cila mund të shihet si një potencial apo një arsye dhe për të liberalizuar qëndrimin e tyre në një situatë të shtretimit të kostos të jetesës që ka ardhur në ekonominë e këtyre vendeve, që është parë qoftë në çmimet, qoftë në rritjen e kuotave dhe aksioneve nëpër bursa, cilët në një farë mënyrë kanë sjellë edhe zhvlerësimin e monedhave përkatëse, por edhe ndikimin e madh ekonomik dhe financiar në këto vende. Ndërkaq zoti Lezi, edhe Huthit raportohet se janë bashkuar Iranit në këtë konflikt në lindjen e mesme. Si e keni parë, sa reale është jeni? Huthit janë proksat e Iranit, i dëruar, ato e bëjnë aktivizon dhe funksionojnë si me prokurë, kur flasim për proksa kemi parasysh aktorë shtetror të cilët përmbushin objektive dhe qëllimet e një shteti tjetër, në cilët ato veprojnë, si me delegim, si me prokurë, dhe në rastin konkret dihet historia e tyre, cilët kanë edhe ato një pozicion të strategjik, kemi parasysh kontrollin e ngushtisës Bab el-Mandeb, vedetin e Kuq, apo rivalitetin